filluar dhe leshikues të UTV News, kemi rifilluar transmetimet tona dhe me emisionin e pasdites në ora 16:00. Uroj që të keni kaluar sa më gëzuar festat e fund vitit dhe ndërkohë në këtë takim të parë tonën do të çelim me një datë rëndësishme kalendarike për një personazh të rëndësishëm të historisë së Shqipërisë. 6 janari nuk është thjesht një ditë e shenjtë për besimtarët e krishterë, dita e ujit të bekuar, por në këtë ditë të shenjtë përkon dhe me lindjen e Theofan Stilian Nolit, pra Fanolit, një figurë poliedrike, një figurë që vjen në aspekte të ndryshme, në aspektin e krijuesit, të muzikologut, të fetarit, patriotit mbi të gjitha, që shndron në krye të çdo kontributit të tij të vyer, pa haruar këtu dhe atë politik në drejtim të Shqipërisë dhe të historisë së vendit tonë në kapërcyer të shekullit 19-20. Ne do të flasim për të përgjatë minutave në vijim, duke u ndarë në disa nga aspektet kryesore të jetës së këtij eruditi. Fillimisht do t'ju ftoja të ndjekim insertin. Është një profil biografik shumë i shkurtër, shumë i vështirë për të realizuar për shkak edhe të kësaj biografie të pasur të Fanolit dhe më pas do të rivim në studio për zhvilluar bisedën, të ftuar ne zbulojmë vetëm pas pak. Zonjë dhe zotëri. Si klerik do të nisë me prallën e një prifti. Një prift një herë shkoj me popullin për të varosur një, për të shpënë të vdekurin në varet. Udës, prani një pylli, prifti ta qëndroni një minutë këtu. Arsyeja për të cilin qëndroj nuk u mu arvesh dhe njerëzia po çuditshin si e la të vdekurin atje. Kur e pani që kthehet nga kisha me një dyfek, edhe heshtin i tha, edhe ja krisi, edhe pasaj do ajdi ja për këte e u thash këtë prisin këtu, këtë punë kisha. A manor urat, po e le të vdekurit këtu në mes, tha, që të vrash një ljepur, budalenju, tha, tani, i vdekurit pret, ljepurit nuk pret. Mund të shkëpusësh një njeri nga vendi i tij, por nuk mund ta shkëpusësh vendin nga zemra e njeriut. Theofan Noli lindi mbrëmjen e 6 janarit të vitit 1882, ditën e ujit të bekuar, festa e cila shfaqet në simbolikën e trinisë së shenjtë nëpërmjet pagëzimit të Zotit. Kjo lindje që në kalendarin e vjetër përkonte me krishtlindjet, u shoqërua nga kumbimi i këmbanave të kishës së qytetit. Nëna e re, Maria, besoja të natë se i biri do të kishte një fat të veçantë në jetë, por vitet e para nuk qenë të mbara për Nolen, pasi shëndeti i ligët detyroi fillimisht të merrte edukim shtëpiak për të vijuar më pas në shkollën greke të qytetit, ku spikati zili i tij për të mësuar. Kështu për hir të studimeve, ai do të merrte udhën që e çonte drejt Edirnes, apo siç njihet me emrin e lasht, Adrinopoj. Në gjimnazin Adrinopojës, spikatën dhuntit premtuese të oratorisë si do vendos në kontakte me lëvizjen kombëtare shqiptare. Në vitin 1900 shkoi në Greqi me qëllim që të nxirrte jetesën dhe të ndiqte fakultetin e filozofisë, por nuk i eci mbar dhe as studimet nuk i kreu. Në prill të vitit 1906, me një bilet avulloreje të klasit të dytë, paguar nga Bashka Detari që kishte njohur në Egjipt, Spirodine, Fanoli u nisë për në botën e re, në të cilin bërriti më 10 maj në New York. Njohurit e ti gjusore i erdhe në ndim për të lidhur me një mision rus në këtë qytet, derisa u zhvendos në Boston, nga kura në kontakt me botuesin e një gazete shqiptare, Sotir Peçi. Falti, Noli nisi punën në gazetën Kombi, ku edhe rishfaqet pena e ti publicistike në një seri artikuj të botuar me pseudonimin Ali Baba Qyteza. Shkrimet e ti godisnin politikën turke që kërkonte të ngjallte ide panislamike, ashtu si kurse kritikonte ashpër patriarkanen e cila dërgonte në Shqipëri, priftërin dhe despot për të bërë propaganda grekomane. Në shërbim të kse fryma detare, Noli themeloj kishën ortodokse autoshefale shqiptare. Më 8 mars të vitit 1908, Platoni, kryepeshkopi ortodoks, rus i New Yorkut, e shuguroi Fanolin si prift ortodoks. Teksa vetëm 2 javë më vonë, më 22 mars 1908, Noli Ri mbajti për herë të parë liturgji në gjuhën Shqipe, në Kingston Honor Hall në Boston. Në petkun e themeltarit Fanoli u njohë së bashku me Fain Konicën, edhe në kryimin e shoqatës pan-shqiptare Vatra. Me fondet e Vatrës të mbledhura në ndretimin e Nolit, u dërgua në Paris, Londër dhe Washington,
delegat shqiptaro-amerikan për të promovuar gjatë viteve 1918-1920 njohjen ndërkombëtare të pavarësisë së Shqipërisë. Ndërkohë, angazhimin e tij të parë në politikë e merr me zgjedhjet e mbajtura më 5 prill të vitit 1921, nga ku zgjidhet deputeti i kolonisë së Amerikës në legjislaturën e dytë. Noli shërbeu si ministër i jashtëm në qeverinë e Xhafer Ypit, por pa kohë më vonë ai dha dorëheqjen. Pozicionimin politik e mori në spektrin e majtë, duke vënë në krye të Partisë Popullore. Lëvizja e qershorit 1924, shiheru pasi revolucion dhe herë si gru shteti, solli vendosje në krye të vendit Fanolin. Programi Nolian, me 20 pika për modernizimin dhe demokratizimin e Shqipërisë, me theks të veçantë tek reforma agrare, u cilësua si parakoshëm, jo vetëm nga kritikët e qeverisë së tij të shkurtër, por dhe nga vetë Noli. Ja si përsakton ai më vonë arsyet e dështimit, duke këmbgulur tek reformat agrare, zgjova zemërimin e aristokracisë çifligare, duke mos i zbatuar reformat, u mba mbështetjen e masave fshatare. Ndërkohë, realiteti i ri politik i konfiguruar me hyrjen e trupave mbështetëse të Zogut në 24 dhjetor, nuk e dekurajoi Nolin në kauzën e tij kombëtare, pasi ai mbetej një zë i fuqishëm brenda komunitetit shqiptar në Shtetet e Bashkuara. Veprimet politike të Nolit me zhvillime të njëpasnjëshme deri në përfundimin e luftës patën si qëllim të vetëm harmonizimin me ngjarjet në Shqipëri. Antarësimi i Shqipërisë Komuniste në Organizatën e Kombeve të Bashkuara i detyrohet lobimit të Nolit. Ndërkohë, me mbarimin e luftës, Noli priste të vendoste kontakte me Shqipërinë dhe udhëheqësit e saj, disa prej të cilëve si Omer Nishani apo Sefula Malshova ishin miqtë e tij. Prej tyre, madje edhe prej Enver Hoxhës, Noli mori disa letra që e ftonin të vinte në Shqipërinë e lirë. Por me gjithë dëshirën e dashurisë këtyre ftesave, Fanoli u përgjigj me një refuzim me takt për arsye të pabëra publike prej tij. Historia më vonshme tregoi se kjo që një zgjedhje mençur e Nolit, ashtu sikur se vërtetoi, edhe punën e pashtershme, pavarësisht largësive, që Noli vazhdoi të bënte në mbështetje të adeut të tij. Ka qenë ky inserti në fakt, unë do t'ju uroja mirëseardhjen në studio profesor Nasho Jorgaqit, shkrimtar, studiues, biograf i Fanolit. Përshëndetje profesor, mirëseardhët. Një kënaqësi e veçantë që u kam në studio, sepse sigurisht në 132 vjetorin e lindjes së Fanolit, askush tjetër, dhe këtë e them me plot bindje, pasi kontributi juaj në drejtim të në lëmin studimor në drejtim të figurës së Nolit është i njohur tashmë. Ne në studio kemi edhe dy vëllimet e një vepre plot 1200 faqe, në të cilën shpërfaqen të gjitha dimensionet e një figure të tillë, kaq të pasur sikurse është Noli. Prandaj ju falenderoj vërtet për praninë tuaj në studio edhe një herë. Në fakt, bisedën të doja ta nisim nga pikpamja njërzore. Kushdo që ka lexuar librin, ka parë se aty brënda ka edhe foto në takimet që ju keni bërë me familjar pasardhës të Nolit. Pra, për pos pjesës studimore dokumentare të fakteve që ju keni ulumtuar, keni dhe njohjen tuaj personale. Jeni futur vërtet në të thella, le të themi kështu, në këtë figurë. Përse pikërisht Fanoli, profesor? Pse zgjodhët një figurë të tillë në historinë e Shqipërisë? Kjo është një pyetje me vend. Ka si objektive dhe subjektive, do në që më tërhoqen mua, më bënë që t'i dhejtojnë figurës Rinolit, të lidhe me të dhe të sjellë një kontribut për ta bërë të njohur në përmasat gjera, a ishme te për një përmas edhe për të theluar njohjen e opinionit shqiptar për një figurë të madhe se shishaja Fanolit. Fillimisht ka pasur një motiv subjektiv, si tu është lidhur me pyetjen që më bët juve, se përse unë u dhejtova figurës së Nolit. Në të drejtë, kur isha i ri, kisha një personazh si hero të rinisime, për të ndjekur, për të pasur si shëmbëtyr, për të mësuar për ti. Dhe ky ishte Kemal Mustafa, një figurë që tani ka hyrë në histori, është bërë si simbol, mishrim, dhe unë i
rinis antifashiste, e sa që mori përsipër detyrën e madhe të shërimit të atdheut. Mi po, me kalimin e kohës, me pikurin time, me interesat e mia, intelektuale që kisha, me faktin që unë punova për rrafa 30 vjetë si pedagog i letësisë Shqipe në universitet, dhe. Atëre, një mënyrë, por një tjetër, më ndoli një herot tjetër, një figurë madhore, dhe thosha, historisë dhe kulturës sonë. Ishte një figurë, si thua është tani, për një hero intelektual, nuk ishte vetëm hero i rinisë sime, dhe se që ishte Kemal Stafu, po të ishte një figurë intelektuale, madhore, si që Fanoli. Nuk bëj asnjë teprim që ose them që Fanoli është një nga figurat gjithë përfshirëse në historinë dhe kulturën tonë. Sepse, si që thatë dhe juve, është një figurë poliedrike, shumë dimensionale, gjenë histori, gjenë kulturë, gjenë artë, e gjenë në jetë, e gjenë në politikë, e gjenë në fushën fetare. Po thuj se nuk ka sferë të jetës shqiptare ku nuk është i pranishëm figura e Fanolit. Kjo ka qënë tërheqja e parë për ju, pra. Fakti që a ishte me një jetë shumë të pasur, me kontribute të vyëra në gjdo fushë. Po, do të thënë, figurë e ti duke qenë poliedrike, nuk ishe se kujtë i drejtoheshe më parë. Adhurimi ytë për atë figurë, do të nuk din dhe ku të përqindroheshe më parë. Të njeriu, të intelektuali, të patrioti, të kleriku, të themeloj, do në kishë në kefale shqiptare, të muzikologu, të kompozitori, të poeti, të publicisti, të historiani. Ishte dhe një sfit kjo për ju? Pra për të gjithë sa më shteruës në një biografi të tjilë? E këtu dhe shtatë dilje që është si ideja, si këtu është edhe duke u pjekur, që ose në fillim lindi si një adhurim, si një dëshirë, si një synimi imi për t'u afruar edhe për t'a njërë mundësisht sa më shumë këtë figurë, përse nga ideja për t'a njohur, atëre më lindi dëshira, si mund të shkrujum për të, si mund të shkrujum për të. Edhe fillova me disa artikuj, që nuk prekin jetën e tia, por prekin sferën dhe e punës ti kryuse. Ma i mënd që artikullën e parë, serios, si shkrova për Nolin, ishte një artikull për mendimin estetik të ti. Ishte rasti një sesion i shkencor. Pasaj ishte një 100 vjetori Fanolit, 100 vjetori lindjes, në 82-shin. Atërë më bëra një hap tjetër, që ishte ndofta i guximshëm për përgatitjen time dhe për statin e studimeve që ishim bërë dhere atëre për Nolin. Unë bëra një kumtes që pasaj e zgjerova, procesi i punës krijuese dhe studimore të Fanolit. Do vëthën, optika ime si studius u qasë asë njerë tjetër mi këtë punë, mi këtë aspekt të jetës të Nolit si intelektual. E kjo kërkon të punë në arkiva, kjo kërkon të punë në kujtimet të tjerve, kjo kërkon të dokumenta, do në të autentike që kishin të bërimi me jetën e tia të kësaj natyre. E fakti është që unë në përgjësia dola, fakti është që ajo punë e ime u çmua, dhe kjo më dha kurajo pasaj, më shtyti përse më shkoj më tutje. Mi po që të shkruaj një biografi për Nolin, kishte shumë vështirësi. Shumë vështirësi. Vështirësi e parë ishte që duhet kishte një përgatitje. Unë vërtet isha profesor universiteti,
vërtet të jepja lëndën e letërsisë ku përfshihej dhe Panoli. Vërtet isha studios, po studios të më thënë I përmasave vërtet për të artikujve dhe të kumtesave. Do. Kështu që në këtë situatë, ajo përvoja që pata unë me Qemal Stafën, që I një përvoj që më nëziti. Dhe vëdhe, atë metodologjin e hartimit një biografie, kisha rritur ta njihja dhe një farë mënyre. Aqë më tepër që unë që herët, aqë më tepër duke u pjekur, I kam pasur shumë qef leximin e biografive, letësis biografike. Do. Kështu që në këto kushte... Pra, kishin dhe referenca, nuk mungonin Po, ishin prapë të mjaftushme, nuk ishin të mjaftushme këto referencat. Kishe bërë një portret biografi profesor Bebi Bala, kishe bërë një studim... Për Nolin. Për Nolin. Kishe bërë një studim Fanoli për mes publicistikës dhe aktivitetit ti politik, një studius shumë I përkushtuar si që ishte... Piero Takoja, do. E artikuj kështu lartë e poshtë, do. Nga në tjetër, në Amerikë ishin bërë dhe atje studime për të, do. Po kontaktet me Amerikën ishin pothuajse të pamundura, do. Pothuajse të pamundura. Me gjitha të, unë fillova nga mbledhja e materialeve, do. Fillova nga mbledhja e materialeve, do. Dhe vilja shtypin, kjo që e një punë, që ishën qindra faqe që duheshin pare, 10 gazeta dhe revista, dhe një punë tjetër akoma me madhe që puna që bëra në arkiv të shtetit. Atje ishte një fond I pasur I Fanolit, I jetës e tia, I punës ti si krijues, I punës ti si studius, dhe të gjitha këto unë I vola, natyrisht në shërbim të biografisë arshme. Ju folët për vështirësit. A ka qënë një ndër vështirësit tuaja të qëndruarit objektiv për para njohjes gjithë një e më të thellë të figurës e Nolit, e cila sigurisht është për shtyplënse? Po. Është njerë unë deshta thosha këtë që kam punua deri në 90-ën, po shikoja që unë nuk mund të njifja Nolin ashtu si shduhej, ashtu si shishken, Nolin autentik. Qofse unë nuk dhe njifja jetën e ti në Amerikë në afer. Unë kisha qenë në Greqi, kisha qenë në Bulgari, që lidheshin me të një gjurëmat e jetës e tia, këto. Kisha qenë në Francë, po prapë flisin pak për jetën e Nolit këto inkursione që kisha bërë unë. Kryesoria ishte që unë të shkoja në Amerikë, ku Nolit kishte jetuar gati 50 vjetë. Dhe mendoj që në qëse unë biografinë dhe të kisha shkruar para në 90, do dite një vepër absolutisht skematike, dhe të thasha. Sepse do t'i përmash atyre normave ideologike dhe politike. Ishte në momentin që ju vajtët në Amerikë? Të kohës, do. Edhe duke ju përmbajtur atyre normave, do të akufizoja njohjen e figurës Nolit. Kështu që vajta në Amerikë në 1993, këto në që për mua, si të është, u hapë skena jetës tia, u hapë horizonti. Sepse aty ka qënë edhe kontributi për një kohë të gjatë jetës të ti. Atje, unë u shkova atje, thitha ajri një kështitur Nolit. Shkelën në përrugët I shkelur a I. Shkova në përvënde ku e kish punuar, ku kish meshuar. Shkova në për terenet të tila ku tregoshin histori nga jeta e Nolit. Kështu që unë të ashti, do më thënë, grumullova një bagajsh të madhë, një bagajsh të tila ku thonë që shto ato që kisha mledhur për para, që edhe ato duheshin interpretuar dhe shqit disin ndryshet, sepse unë nuk kisha njohur, si tuash, në vështrimin realist
pa tendencë, pa parajykime. Atje u kisha parajykime. Kishit filtrat e sistemi, bile, të kohës, sigurisht. Bile, unë pata fatin në kohën para 90-ës, që të njifesh edhe me një studius shqiptar-amerikanë, si që ishte Peter Prifti, do, një vlaj, i nëmë Priftit, do, ishte, a ishte studius, do, ishte njëri që kështë shkruar disa vepra me karakter politik, sociologik, për historie shqiptarve, atë Shqipëris, do, për jetën shqiptarve të Amerikës dhe për vetë Nolin. Takimet dhe konsultimet me Peter Priftin më dhanë mua, për para se të shkoja në Amerikë, një vështrim tjetër. Për Nolin, do. Ku bisedoja unë me të në Hotel Dajti, ku vinte ai, pa ishte njëri shumë i përgatitur, shumë i matur dhe shumë i edukuar, do. Kur unë i paraqisja ato mendimet e mia, të cilat herëherë ishin tendencioze, ai ose heshte ose buzqeshte, këto. Nuk ja vinte në dukje. Dhe kishte një vështrim tjetër. Ishte vështrimi realist për figurën e Nolit. Dhe kjo mua, si thua, më përgatiti, pastaj pas viteve 90, ta shikoj pikrisht me këtë sy, do, me të mirat, me dritat dhe hijet, ton, dhe pa ato parajykime që më kishin shoqëruar mua gjatë kohës kur punoja kapitullin e parë të Nolit, dhe që ndjeja që diçka nuk shkonte. Kështu që çfarë ndodhi pastaj? Vinte pyetja e juaj e pjesshme. Tek vështirësitë tek të qenurit objektiv. Po. Vinte çështja e cila ishte ndjesia që më krijua mua kur u njoha në tërësi me personalitetin e Nolit, si njeri, si patriot, si politikan, si artist, si klerik. Ndjesia që më krijoi mua personaliteti Nolit ishte ndjesia e detit. Një madhështi. Madhështia e detit ishte ndjesia e madhështisë që ndjeja unë dhe do u qendër përballë figurës së Nolit. Tashti, duke qenë përpara detit, përpara kësaj madhështie, a do isha unë në gjendje që ta rrokja këtë figurë? Them sinqerisht që kam pasur momente një lloj zgjënjimi të brendshëm, një lloj pafuqie, një lloj skepticizmi, një lloj mosbesimi në forcat e mia për të dalë tek ideja që është një e vërtetë pamohueshme, që unë për të shkruar për Nolin duhet bëja një universitet tjetër. Dhe jo, një universitet si ky jon, jo sepse universiteti jon, do të thënë, ka mungesa, ka mund ta kritikoj me të tjera e tjera, jo. Do të thënë, duhet të kisha një kulturë universitare më të plotë, më solide. Ashtu si kurse e ka pasur dhe Noli, po të bëjmë paralelizme. Do t'i afrohesha Nolit për ta njohur. Me gjitha të profesor, për post skepticizmit, e vërteta është që ju a keni arritur, e pohuat ju, e pohojnë edhe personat të tjerë që janë vërtetimi i vlerës së këti studimi, që është paraqitur lexuesve dhe personat cilë janë të interesuar më shumë nga pikpamja e thellimit të figurën e Nolit. Ne fillojmë të thellohemi pak të figura e Nolit. Unë jam shumë e bindur që nuk do të arrim të bëjmë këtë të ashtërojmë brënda kohës televizive, por do të mundohemi të kapim disa pjesë që unë si lexuese e tyre kam shkëputur, duke undalur pra pikërisht edhe tek përshkrimet tuaja në këtë libër. Gjëja e parë njërë që do të flasim, unë besoj se është rëndësishme të theksojmë pak një lloj fjalie që thuhet shpesh për Nolin, por që është shumë sipërfaqësore, ne do ta thellim pak më shumë. Leximi i veprave letrare të Nolit që në moshë të hershme, edhe në gjuhën greke fillimisht, sigurisht pasuroi kulturën e tij dhe ishte ndoshta ngacmimi i parë që ai pati ndaj pjesës së dashurisë që kishte ndaj letrave, të shkruarit, do të thënë artit në tërësi.
Megjithatë, a mendoni profesor se ka qenë deri diku idealist Noli, pikërisht si rjedhoi e thellimit të tij në një botë publicistike, letrare, studimore me përkthimet e tjerë e tjerë. Pra gjithçka tjetër që i përket pjesës se si janë gjërat, se si, më saktë se si duhet të jenë gjërat. Dhe donte më pas që këtë gjë ta zbatonte me ndjenjën e tij patriotike në vendlindje. A ka qenë vërtet Noli idealist? E si kjo është një pyetje që kërkon një përgjigje. Në radhë parë duhet të kuptojmë, duhet të dimë, të bëhemi të ndërgjeshëm, që Noli lindi në një fshat të diasporës. Të diasporës. Dhe çudia më e madhe është që pikrisht ka kjo diasporë, nga kjo diasporë, që kishte 100-150 vjetë, që ishte shkëputur nga Adveu, nga toka mëmë, do të linde një personaj që do të hynde në historinë në Shqipërisë. Do. Cila që, cili që aji embrioni që u zhvillua të Noli në rritin e personalitetit tia si Shqiptari madhë. Do. Embrioni patriotik. Aji linde një familje Shqiptare, që flite Shqip. Një familje që, do më thënë, e kishte të qartë për ardhjen, që ne jemi nga Epiri, nga Shqipëria, da, që ruan të zakonet, doket, zakonet, i ruan të, da, atje do, këndoj Shqip, vajtoj Shqip, do, zakonet ishin laike dhe fetare, do, dhe ku erdi puna që Noli do të shkonte në shkollë në moshën 7 vjeçare, thonë. Noli nuk donte të shkonte në shkollë para sepse dëgjonte që fëmijët e shkollës do të qanin atje bërtisin sepse mësuesi i rrifte. Ishte një shkollë greke atje, domethënë. Nuk është se kjo ishte greke dhe duhet domosdoshmë mësuesi të rrifte, po kështu ishte dhe metodat skolastike të shkollës të atë kohë. Në fakt, edhe mënyra se si ai ka shkuar në shkollë, i futur në një thes, pastaja, përcuar më pas në klasët, pastaja, ajo që ishte vëshësia me madhe Noli, që nuk donë të shkonde në shkollë, ishte se ai nuk dinte greqisht. Shkolla ishte në gjuhën greke, këto. Edhe të gjithë, do më thënë, me qëtë se i kështë qenë shëndetlik, gjithë familja, do në mobilizuan që këtë shkonde, as njerë nuk jam ushim me në qovë dhe gjyshje që do në shumë. Atëre ajo e jema, a qenë figura me dashur e Nolit, do, bëri që bëri pastaj, gjeti një mënyrë, futi në thes, e hodhi në kra, e qoj në shkollë, atje, do, tha, mësusit jo kam sjellë, o abitë në gjithë kërë e panë, kërë nëzori nga thes, një fëmi, do, në të djesi, do, të përlotur, do, o kam sjellë fëmi, kështu, dhe duaj që mos e rifni, këpëton, kështu. Dhe kështu Noli u gjenë në shkollë dhe ja di nënës e tia, që meritën që u desh këmbullja e saj, dashuri e saj që ta çonte në shkollë. Me gjitha të, a i kishte një dashuri shumë të madhe dhe për librin, sepse arriti të rikuperon të kohën e humbur. Jo, pasaj e Noli, qina klasa e parë, e deri sa baroj universitetin, a i do t'ishte gjithmoni pari, do shkëqente. Aty, u shpërfaqë, inteligenca e ti e jesë zakonshme, këtë që dha frutet e vete në artë, në letërsi, në politikë, e të tjera, e të tjera. A ishte idealist në këndvështrimin tuaj? Shkuptim idealist. Idealist në raport me botën që rrethonte. Pra, Shqipëria atyre viteve, për para 1912-ës, letësemi, ka qenë një fjalë që nuk ekzistonte as në analet e historisë. Me gjitha të pikërish për shkak të gjuhës shqipe, traditave, kulturës në cilën a i njohë në familjen e ti, në gjalli këtë ndjenjen kashti, e dhe dashuris. Kashti, përveç atyre faktorve që lidhen me fshatin, cilat i thash, tjene tha rase pothuajse aksidentale, që në fshat erdhi një libër në gjuhën shqipe, do një pjesë e Biblës e përkthyer në gjuhën shqipe nga Kristoforidhi. Atëherë Noli, që ishte gjimnazist, pa që gjuha shqipe
Ju vetëm flitej, po dhe shkruhej. Kjo i dha zemër, e bëri krenar. Pastaja, pas sa kohësh, i ra në dorë një libër greqisht, që fliste për jetën e Skënderbeut. Kjo e bëri akoma më krenar. Pra, ato elementet e parë të patriotizmit, të dashurisë, të njohjes dhe të besnikrisë të rrenjve, do? A i mori që kur ishte adoleshent, do të më shpejt, e pasaj kur bë gimnazist, kuton, do? Kështu që, kur maroj maturën, në moshën 18 vjeçare, me qenë se nuk po hymë nëllësirat të tjera, kjo që shëkiruar në këtë kohë, s'kishte mundësi tjetër vetëm t'ikte. E zinte të vazhdojnë dhe shkollën, si pas dëshirës e tjatit, të vazhdojnë dhe shkollën për mjekësi. Edhe u mblodhë gjithë fshati, parepisi tia, doon, për ta përcjellë nolin, doon, të të vjeqar. Edhe në kohën që të gjithë ishën të palë njërë, ku tonë, shoku i gjyshit ti, që kishë qenë, doon, shok lufte me të, i tha ti do ikësh por birë për këteja, por mos harro, se kur të vesh atje, ku tonë, në Athinë të mos harrosh, se në veri, ku tonë, gjendet dhe u jonë, në Shqipëria, ku tonë. Kështu që Noli iku me një ndërgjeje, kom, si thua, patriotike të zgjuar, ku tonë. Dhe kjo është ndoshta arsyeja që ai e kërkoi më pas dhe kontaktin me lëvizjen kombëtare në vendet ku shkoi, qoftë në Adrianopoli dhe më pas në Athinë. Jo vetëm Greqi, po vërtit lartë e poshtë, do se punoi në disa grupe teatrale shëtitse, do. Bëri një jetë, si thua, aventure në kuptimin e mirë të fjalës, në lëvizje, në ndacake, do. Njohu gjithë me zdem, do. Dhe më në fund, do më thënë, u stabilizua për gati 3 vjetë në Egjipt. Në Egjipt, ky mori kontaktin e parë me lëvizjen kombëtare. Atje ishte një komunitet shqiptar, ishte patriot të dëgjuar, do në si shek, do në Jani Bruhoja, si që në patriot të tjerë, Qajupi, këdo, të cilët e njohën me atë lëvizjen kombëtare. Ç'bësh në lëvizjen kombëtare shqiptare? Lexoj për shkak të veprën Bleta me folklor të Bitkos, do. E kështu ky u brumos dhe ç'është më e rëndësishme filloi të shkruajë artikuj në gjuhën greke, kundër shovinistëve grek. Dhe këto filloi të botojë me pseudonim një gazetë në Shahin Kolonjës, Drita, një ditë në Sofje. Po, askush nuk e dinte se kush i shkruan këto artikuj kaq të fort, kaq patriotik, kaq antishovenist, kundër këtyre tendencave revanshiste dhe shoveniste të qaqeve të erta greke. Dhe edhe një moment pastaj që u diktua që këto artikuj i shkronte Theofan Noli, ose Theofan Mavromati, kështu e kishte e. Se vetëm kur shkoj pasaj në atje në Egjypt, me nëzitjen e Thanas Tashkos, Tashkos, me nëzitjen e tia edhe me nëzitjen e Jani Vruos, ky përktheu në gjuhën Shqipe, në gjuhën Greke, vepër e Sami Frashit, Shqipëria që ka qenë që është dhe është bëhet. Të tregon të grekërve me këtë vepër në gjuhën e tyre, se cili ishte programi i lëvizjes patriotike shqiptare. Ndalemi pak tek pjesa në Amerikë, se arritëm deri në Egjipt. Po, kështu ata merita e këtyre patriotëve të Egjiptit ishte kjo që kuptuan se Noli, tek Noli kishin të bënin me një militant të lëvizjes kombëtare, të zgjuar, të gojës, me kulturë, me kurajo, etjere, dhe thanë që këj njeri më bëjë kauzës se lëvizjes kombëtare në Amerikë, ku kishë nevoj për njërës të tilë. Kështu ata e përgatitën, do një nëzorën pasaportën,
krijuan biletën edhe e lidhën dhe këy u shkoi në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Përpara se të ndalemi tek një moment i dytë i Nolit, unë doja të flasim pak për rëndësinë, çfarë përfaqësonte themelimi, sepse pjesa më kulminante ose më sakt dy janë momentet kyçe, ndoshta dhe unë dani të njëjtin mendim, besoj, themelimi i kishës autoqefale shqiptare dhe një herësh shoqëria e njohur Vatra bashkë me organin përkatës të saj Dielli. Sigurisht këtu ka shumë histori brenda, por unë do doja që të ndalemi duke zbërthyer pak thelbin, çfarë nënkuptonte themelimi i kishës autoqefale shqiptare për kombin shqiptar nga pikpamja e pjesës fetare, pra të aspektit fetar. Noli shkoi në Amerikë me detyrën e madhe, domthonë, për t'i organizuar shqiptarët. Se ishin një komunitet jo të vogël, por ishte një komunitet i pa organizuar. Do, të përçar, secili dhan pas halleve të veta, këto të përkushtuar pas punës. Dhe Noli tashti bashkë me të tjerë, por që ishin shumë të pakët, para ti kishe shku atje Petronini Luarasi, do, një patriot i shquar, do, një njeri që briste, do, në kolonim e liber Shqip në gjep, po pjesa më e madhe, pjesa dërmuse shqiptarës dinë dhe zone. Një patriot tjetër i shquar, që i erdi disa muaj për para Nolit, do, ishe Sotirpeci, këta. A i filloj të nxjerë dhe një gazetën Kombi. A ty shkruan sërish, Nolit? Dhe mori vesh, donë, Sotirpeci, që gjendesh në Amerikë edhe njëri i talentuar si që ishte Theofan Mavromati. Dhe Nori, që të në atë kohë punonte si punëtor në një fabrikë që sharronte, drasa, dhe kishtë rezikë të humbiste dhe jetën atje të aksidentojë rëndë, e kërkoj këtë, eftoj dhe mori si redaktor. Dhe të më pak shkurtimisht në këtë pjesë. Në mori si redaktor dhe kështu... Flasim për pjesën e fes, pra e kësha fjallën nga pikpamja eventit, rëndësia e mori si redaktor, e themelimi të kishës autoqefale shqiptare. E mori si redaktor dhe këtu pasaj, se thuash, Noli, filloj të shfaqi ato aftësit e ti, talentet e tia, akome më të avancuar, a këto, që një gazetar, do më thënë, me artikujt e tia, me shkrimet që boton të ejnë të gazetat Kombi, përhoj që vëmëndin, po jo vetëm artikujt, po arë ishte edhe një orator i shkërqyër. Dhe ajsa shqiptarët, që nuk dinin të lexonin, po që dinin të dëgjonin, e quajtën Demosten. Demosteni është oratori pamshëm i antikitetit grek. Pikrisht në këtë rrethana, Noli, do më thënë, nuk knaqej vetëm duke qenë një gazetar i thjesht. Dhe i lini ideja që nuk po hymë të ashtit, se cilat jenë ato rrëthana konkrete, që këti i lini ideja bashkë me të tjerët që të kryojt një kish, do në shqiptare, sepse vdisin shqiptarët, lini shqiptarët, mërtojshin shqiptarët. Refuzoj shpesh mesha. Këta, do në ceremonit fetare do të bëshin nga prifthinjt grek, sirian, ton, rus e kështu me radhë. Noli me të tjerë, ton, jo, do të kemi dhe ne kishën to. Kështu, kishën ishin disa kandidatë me styre Noli edhe Petronini Luarasi dhe zgjodhën pasaj ton, si prift për të bërë prift Fanoli. Fanoli. Që të bësh prift Fanoli, e që të krijoj që kisha autoqefale, duhet kishte libra në gjuhën Shqipe, të literaturës fetare, të libra të meshës, Noli me atë vullnetin që e karakterizonte, me atë kurajën që e karakterizonte, filloj që brenda disa muajve përktheu një nga libra të meshës, librin elementar të meshës, dhe paraqiti sepse për të dorëzuar prift, Noli nuk mund të dorëzohet të kisha greke, sepse greke të mundonin kurse si që shqiptarët kishin një kishë autoqefali. Atëre Noli, me ndihmën e shokëve, arriti që të sigurohet të bëhet prift juridikisht, kanonanisht,
nga kisha ruse. Dhe ata, si thua, I dhanë të drejtën atia për të bërë prift. Do. Kështu që, më 22 mars 1908, do më thënë, Noli do të meshon dhe në gjurë Shqipe, dhe këtë ishte një ngjarje madhe, do, një ngjarje që Faj Konica dhe konsideronte, do në, një ngjarje historike, do në, celebrimi Nolit prift dhe shpallja e një kishe autokefale. Noli ka qenë një figurë që spikaste pikërisht për edhe risit, sepse risi ishte mesha në gjuhën shqipe, risi ishte krimi I kishës autokefale shqiptare, një risi që më ka tërhequr vëmendjen është në pjesën e Nolit si politikan. Gjatë zgjedhjeve në të cilën ai merr pjesë për herë të parë dhe zgjidhet edhe si deputet, Noli vendos kontaktin me popullin nëpërmjet modelit amerikan, që nuk ishte parë më përpara në Shqipëri, whistle stop. Pra, ishin kontakte të drejtë për drejta me popullin shqiptar në zonat kryesisht në jug të Shqipërisë, aty ku ai njihet me gjithë shqiptarët, bindet dhe më shumë që ky popull meritonte pikërisht të luftuarit për liritë dhe pavarësinë e vendit, por një herësh edhe për të themeluar sigurisht demokracinë, sepse po flasim për një periudhë tranzitore. Megjithatë, pavarësisht këtyre risive, profesor nuk arriti të prodhonte suksesin e pritshëm, sikurse e prodhoi në pjesën fetare, në krijimtarinë e tij artistike, si muzikolog, si përkthyes e të tjerë. Çfarë mendimi ndani ju? Cilat kanë qenë arsyet që ndoshta nuk e bën, le të themi, të shkëlqente? Ashtu si kurse shkëlqeu në fushat të tjera, apo ju mendoni të kundërtën? Tashti Noli erdhi për herë të parë në vitin 1913, që shkëlqeu për herë të parë në tokën shqiptare. Do. Dhe pastaja, në vitin 1921, ai u ngarkua nga Vatra, do, Vatra me qitën se kishte shumë kishte shumë kontribute, nëse ishte patriotike, kishte dhënë shumë kontribute. Ata kërkuan dhënë nga shteti shqiptar që të kishte edhe një deputet, që të ishte delegat I punëtorëve dhe bujve shqiptar të Amerikës. Dhe Noli erdhi drejt deputeti pas zgjedhur, domthonë I caktuar, domthonë. Edhe Noli u prit me entuziazëm, domthonë me nderime, domthonë. Vile Noli erdhi në Shqipëri, pasi kishte bërë një akt diplomatik shumë të suksesshëm. Do të thënë, në rrugën për të ardhur në Shqipëri, këton, ai ishte në Itali dhe atje qeveria shqiptare ngarkoi si kryetari I delegacionit për të paraqitur në lidhjen e kombeve, ku të paraqiste kërkesën për të pranuar Shqipëria anëtare e lidhjes së kombeve. Dhe Noli atje, për një punë të lavdërueshme, domthonë, arriti që me fjalën e tij me argumentet e tija, me kulturën e tija, me praninë e tija, prezencën e tija, që Shqipëria të pranohet në lidhën e kombëve. Dhe kryetari I asamblejës e lidhën e kombëve tha ato fjalë të famshme që sot të pranohem një vend të vogël antar të lidhës e kombëve që në dha një mësim të madhë, sepse duke qenë në pjesën më të madhe të fesë muslimane, ka sjellë në kryet delegacionit një peshkop. Dhe vërtet ishte një gjë e jashtëzakonshme. Solli dhe në krye të vendit më pas. Ai u vendos dhe kryeministër për 6 muaj. Puna është në momentin e futjes së Shqipërisë në lidhjen e kombeve, ajo është më vonë. Kështu që Noli erdhi pak të ka përcjell pak me sepse kemi kohën që është shumë e shkurtër, do unë dua të ndalim edhe në disa gjëra të tjera për poshtë. Është më kollaj të flasësh gjatë sa të flasësh shkurt. E di. Kështu që kur erdhi Noli në 21-shin, domethënë edhe me një kuror lavdije, domethënë kuror lavdije dhe më një herë ata e zgjodhën dhe kryetar të Partisë Popullore. Partisë Popullore ku bënte pjesë edhe Zogu, ishte respekt për Nolin, me atë aureol që kishte Noli, donë, me aktivitetin që kishte zhvilluar ai për kaq vjet me radhë, donë, për çështjen shqiptare, kupto? Edhe këtu pasaj hyri në jetën politike. Do. U bë kryetari I Partisë Popullore, kupto? Kishte një ndeshje mes forcave demokratike dhe forcave konservatore, kupto? Që kishte një proces I gjatë, I vështirë,
impleksur me ngjarje nga më të vështira të tjera. Çfarë keni konstatuar ju? Do të thënë, fakti që ajo qeverisje ishte e shkurtër, ishte produkt i rrethanave në këndvështrimin tuaj, pra rrethanat një fazë deri diku tensioni në një shtet që nuk ishte akoma me themele të mirë formuara, apo ishte produkt edhe i një lloji mungese ndoshta përvojë në drejtim të politikës së Nolit, apo si do ta quani ju këtë gjë? Tashti unë nuk bashkohet me atë mendim që Noli si ishte politikan. Noli ishte politikan. Ishte një politikan në mënyrën e tia. A i vinde nga një shkollë politike si që ishte shkollë amerikane, demokracisë amerikane. Këto. Po vinde në një vend të prapambetur, të pashvilluar, ku feudalizmi zotëron dhe të rjetën shqiptare, ku sundoni belerët, agëllarët, ku kishte një varfëri, kishte një padije. Noli tut është i erdi me ide dhe parullat demokratike amerikane. Në kushtet e atëhershme, këto ishin, të thoshon, të parakoshme. Për shumë, ju thatë, që Noli solli një përvoj në zgjedhjen, që bërja të takimet me zgjedhësit, të lartë e porë, së të mos në Korçë, në Gjirokastre, në Erseke, Poradecë, tjera e tjera, këto. Hodhi për shumë parullën e Lincolnit, do në të kryojmë një pushtet, do në për popullin, për popullin, për popullin, në këtë duhu në tjera. Që në kushtet e atërshme kjo t'i glonde e bukur, por jo e zbatushme. Doli me parullën yrysh kundër belerve, luft kundër belerve. Sa ishte fshatarësia e ndërgjeshme, me gjithë se kishë bërë dhe kërë ngritje, etjera, për t'i zbatuar ato parullat revolucionare për një reformë agrare, për një shtetë, do më thënë, ku të kishtin buqit të drejtët e tyre, etjera, këto. E këtu Noli të ashti, pas e ti revolucioni që ndodhi në qershorët 24, do në uvodhe në kryet të qeveris, do në pati një program vërtet shumë të mirë, por aty Noli bërë disa gabime, do në. A ishte gabim afinitetin ndaj bashkimit sovjetik? Po, ja do t'i themë radhë, mos i precipitojmë, do në. Gabimi parë është që Noli vërtet e rëzoj qeverin e vjetë dhe edhe qeveri e re, po shpëndau dhe parlamentin. Një qeveri që si ishte e ligjëruar nga një parlament, nuk ishte e ligjshme, jo e të mbëna pas jashtë, nuk të njifte njëri. Shqy që ka e i shkojnë lidhën e kombëve dhe që mbajti një fjalim të famshëm atje, që foli kundër lidhës kombëve, që këtu bëhet vetën fjalë, do në, si shtot një, si thot që e Shakespeare-i, do në. E, kjo ishte një gabim i Noli, do në, që nuk pranonte, to është unë të rispatoj reformat, edhe pastaj do të bëj zgjedhjet, do në. Kurse të tjetë thoshin, bëj zgjedhjet, dhe pasaj reforma, e para. E dyta, iku dhe ndeti gati 2 muaj në lidhën e kombeve, kur Shqipëria kishte gjitha të halde, gjitha të telashe, do dhe tjera. Në politikë në jashtme, krijoi një situatë shumë delikate. Çështja e lidhjeve diplomatike të Shqipërisë me Bashkimin Sovjetik në atë kohë, nuk ishte që si ide që lini në kohën e Nolit. Jo, ishte bërë që përpara për çapjet. Do, që përpara ishte përpara revolucionit 24-s, që më 22-shit, kishte zhvilluar traktativat për lidhje demokratike, lidhje diplomatike siç ishte bërë me Amerikën. Ashtu. Mirë po, këto ishin, si thua, këto përçapje, këto për lidhje diplomatike, qenë të tilla që u zhvilluan me ritëm të kadalt. Noli tashti donte që këto ti përshpejtonte. Mirë po,
Ardhja e një qeverie të majtë, si që ishte qeveria e Nolit, ju vetëm soli pak ngajsi dhe armiqësi nga forcat konservatore dhe reaksionare brenda vendit. Por dhe vendet, si thua, demokratike, si Franca, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Anglia, nuk ishin dakord që, sepse rreziku komunist në atë kohë, ishte një rrezik i prekshëm. Do më thënë, Bashkimi Sovjetik vendet çështë mundur që të kishte një bazë revolucionare këtu në Shqipëri për propaganduar idetë bolçevike etj. Dhe u duk sikur Shqipëria në sondimin e Nolit do bësh ajo baza që vende propagandën etj. E stimuloi Noli këtë gjë edhe nxiti vet apo jo? Nuk ishte thjesht një përshtypje. Noli don dashur pa dashur kompromitoi veten sepse në këtë rast edhe sovjetikët të treguan shumë dinak. Sa për Noli edhe në fuqi, i ato procedurat i shpejtuan. Edhe ata erdhe në Shqipëri, delegacioni, ekipi diplomatik i përfaqësis sovjetikë në Shqipëri, erdhi pa pritur pa kujtuar. Nuk njoftuan fare, kështu Noli u ndodh në situatë shumë të vështirë, aq sa asë nuk i priti, vetëm i qoj fjallë, tha që, do më thënë, në munges të regjensës, të presidentit, të republikës, që do të apriste, a e kishtë drejtë, nuk kishtë drejtë për ministri, atere, tonë, ata u detyruan, brenda 20 vjetorëve të largohen. Po njolla i mbeti Nolit. Me gjitha të njolla i mbeti Nolit dhe i mbeti a e ca në Amerikë njëshe si peshkopi kuq dhe madje në periudhën në të cilën sulmoheshin komunistat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Noli ka qenë i hetuar, si kurse shkruan ju në librin tuaj, dhe mbashën në nënvëzhgim. Jo, ajo është bëvojnë, ajo është pas të dytë botërore. Po, në periudhën në të dytë botërore. Pas dështimit revolucionit 24, pas dështimit revolucionit, Noli doli në migracion. Dhe Noli, që nga 1924 dhe 1932, ishte koka kreu i emigracionit politik revolucionari jashtë. U kryua Konarea me president Panolin dhe Noli bëndë një luft kundër zogut me anë propagandës etjera. Bërë Noli, me që të regojnë dokumentat të ashti, do të shkonte dhe të ambasadori sovjetik në Gjermani dhe do të thoshte që në ndimoni ju si shtetë që ne të bëjmë një kërëngritë të re kundër zogut. Që një andra në djela. Kështu që kemi periud në emigracionit. Noli akuzoi pasaj në Afriko Nisa, miku i tia më ingusht, dhe bësh kundër Nolit dhe pro zogut, dhe bësh dhe kundërshtari tia. Dhe da lufton dhe Nolin dhe thoshe që është komunist. Bile nga dokumentet që ka dalë dhe nga libri që ka botuar gazetari Lirian Ekonomi, Pajkonica në Washington, dhe që Pajkonica espiononte shokun e tia, si ishin zënë, ishë bërë një debat, një polemik shumë të ashpër një gjatësaj kohë, për 2-3 vjetë. Dhe këj në ato organet e sigurimit e inteligencë amerikane, FBI, e spionante, më dhe themi këtë fjalë me plot gojën, e spionante që është komunist, që do më thënë është antari partijës komuniste, që është, që ka qenë në bashkimin sovjetike, ka pritë Stalini, e tjerë. Në të vërtet, Noli nuk ishte antari partijës komuniste. Absolutisht, a i ishte, do më thënë, simpatizonte forcat e majta, dhe mos arrojmë që në vitet 20-30, shkrimtar dhe artë, artistë të mëdhenjë, personitetet të mëdhenjë të kulturës, si Einsteini, Barbusi, Romero Landi, Sen Katajama, figurat të mëdha botërore, kishin simpati për Bashkimin Sovjetik, për këte eksperiment të madhë që përbësh atje për një shoqëri, të njëzve të parabartë, që nuk do kishtë të varfër e tjera. Ky eksperiment, një shoqëri njëzore i tërhiqte këto kokat e mëdha. Noli bënd pjesë pikrishtë dhe po të qikosh në ato fotografit, po dhe shtypin e kohës, bënd disa kongresën ndërkomtare,
ku Noli është në presidium në krah të Einsteinit, në krah të Romero Landit. U bë figurë evropiane Noli në atë kohë. Po. Edhe pse ishte i majtë. Pikërisht tek të qenurit e majtë, duke qenë se jemi në limitet e kohës, unë doja të prekim edhe një moment tjetër të shkëputur nga libri juaj. Ju shkruani: për kraja hapur dhe ndihma pa rezerva që Noli u jep të udhëheqësve të Shqipërisë komuniste, pra flasim me përfundimin e luftës dhe vendosjen e regjimit komunist. Kjo përkraje nuk nënkuptonte se mes tyre çdo gjë shkonte vaj, shkruani ju. Pasi kishte disa mospajtime, pakënaqësi apo kritika të Nolit. Sipas një raporti, Noli vuante faktin që pas lufte, ati nuk ju dha ndonjë ofiq diplomatik. Dhe sigurisht kjo vazhdon më tej. Por ajo që unë dua t'ju pyes është kjo: a ishte vërtet arsye personale nga hulumtimet që ju keni bërë, apo ka qenë diçka më shumë që nuk e bindi Nolin të kthehej në Shqipëri pas çlirimit? Kjo është dytësore kjo, dhe nuk është aq fort e dokumentuar se sa është e marrë me mend që Noli, do më thënë, për ato vlera që kishte dhe për atë përvojt pasu që kishte, mund të përfaqëson dhe Shqiprin dhe zënë OKB, në që ose do të pranoj Shqipria në OKB. Që që vërteta, Noli e priti me entusiasm të madh, do më thënë, luftë në sanë qimtare, shqirimin e Shqipris, do nga vetë Shqiptarët, do në, faktin që edhe në fuqi, do më thënë, njës të popullë dhe bejlerët, armijit më të mëdhejt të Nolit ishin bejlerët, po kur pa që bejlerët, do më thënë, u goditë në rënd nga komunistët, nga shteti që edhi, i ri, do në që ishte shteti, që e qënë të i punëtorve dhe i fshatarve, duke se u përrealizoshin endat e tia, do, dhe i kishte luftuar për një reforma agrarë që se bërë, po ja që e bërë forcat e reja që edhe në fuqi. Ku njësë zhgënjimi atëherë? Derisa a i pa që filloj të realizoheshe diçka, pikrish, pra, që ishte pjesë e ndrës të ti, në cilin moment njësë zhgënjimi, ose ku njësë kritika? Ka disa momente, do, më përshonë, unë kam botuar një vargë dokument, është do në janja 20-30 telegrame ose mesaje që i ka dërguar Noli Enver Hoxhës. Pikërisht në vitet 45-46, duke fillu nga 44, që problemi i ditës në atë kohë ishte të njihej Shqipëria nga Amerika, nga Bashkimi Sovjetik dhe nga Anglia, do në fuqitë e mëdha, të njihej Shqipëria, qeveria shqiptare, të bëhesh njohja. Amerikanët kishin vënë një kusht, që ne e njohim, do të njohim Shqipërin vetëm po të abrogohet ai nen i vendimeve të Kongresit Përmetit, që thoshte që ne nuk do të njohim marveshjet, konventat, që kanë bërë qeverite më pashme para 24-s, dohën me fuqit të tjera, me shtetet e huaja. Dohën. Dhe qeveria shqiptare insistonte në këtë, që ne i përmbajmë i vendimeve të Kongresit Përmetit, ne nuk i ndryshojmë. Dohën. Amerikanë thoshin jo, në qofse ju nuk ndryshojnë të nuk më njohet. Kështu që Noli, në mesajet që i dërgonë të Enver Hoxhës, si thoshte, tregoni objektiv dhe gjakftot. Hiqeni nenin e marveshjes në rastin e Amerikës. Sepse, duke e qëra të, ju do të fitoni, si thosh, njohen në Amerika, që shteti më i fuqishëm në botë, e para. E dyta, ju do të fitoni, do të keni mundësi të ashti, duke u njohur Ameriket, hyni në OKB, e dyta. E treta, që do të merë një ndima nga Amerika, që do të merë një ndima nga UNDRA, ishe një organizat ndimatare pas lufte që ndimon të këto shtetet e dëmtuara nga lufta këto. U theqe e Tiranës nuk i mori parasysh këto. Do. Kjo krijoi këtë krisin e parë të. Dhe kjo domethënë shkaktoi domethënë një pakënaqësi te Noli, si shkaktoi pakënaqësi dhe fakti që ai drejtoheshin Enver Hoxhës këtij Omer Nishanit, Sejfulla Malishovës, që kishte amanet domethënë nga Konisa që eshtat e tia të silleshin në Shqipëri, ata
nuk përgjigjeshi kësaj, kësaj dëshire, kësaj kërkese që bënte Noli. U grumulluan disa faktorë, disa rrethana, kupton që sollën një lloj ftohje, po asnjëherë shkëputje. Asnjëherë shkëputje, kupton. Bile Noli ka bërë takimin e fundit në dhjetor të vitit 1964 me ministrin e jashtëm tonin në New York, Bjart Shtyllën, do? I ka thënë Bjart Shtyllës i bëni të fala kumandarit, i bëni të fala kumandarit. Dhe i thoni, kam dëshirë të vinë në Shqipëri, me gjithë e të atë kohë ishte operuar dhe s'kishe shpresë për, për të jetur gjatë, dhe i thoni kumandarit që unë jam si punë e ati të krishterit që nga halli u bë musliman. Do? Po a i krishteri që ishte bërë musliman, kër kalon dhe pranë në i kishe, të rekon dhe noli kështi, këthen dhe kurizin nga rruga dhe bënde kryj, që thot, shëmri me ty jam, pa shka se kam ndruar fen. E, këto, këto, do më thënë, anekdota që ishin në natyrë në noli, noli kur nuk jepte një mendim drejt për drejt, po ose jo. Thoshte, po, po them një anekdot, edhe dëgjohet, nga anekdota do merje vesh që nga anonte, nga poja, pëse nga joja. Kështu që Noli do t'i qëndron të besnik idealeve tia demokratike, idealeve tia demokratike, të majta, asnjëherë komuniste, a i shumë mund t'ishte socialist, shumë. E përsëriste që Krishti e qenë socialisti pari botës, sepse Krishti ishte kundër të pasurve dhe mbronte të varfrit. No? Edhe Noli si gjysë me të qeshë, gjysë me seriozitet, thoshte që ishte socialisti i parë i botës. No? Profesor, në fakt ndoshta duke u kredhur edhe ju në studimin e kësaj figure, edhe ju në mënyrën tuaj, jo ndoshta drejt për drejt, pra po ose jo, por pikërisht përmes këti rrëfimi, sa personal, aq edhe objektiv në raport me faktet që keni përcjell në librin tuaj dhe që i risollët në vëmendje në studion ton për gjatë këtyre minutave, dhat një këndvështrim, sigurisht alternativ, që shpeshherë ne duhet të thellojmë edhe më shumë edhe duhet të kthejmë vëmendjen tonë në raport me figura të tilla, sepse mbeten figura që i kanë dhënë popullit shqiptar në kauzën e tyre të lirisë, të pavarësisë, dhe një herë është një pasazh në cilën ju shkruani thoni bilancin e një jetë relativisht të gjatë kushtuar një kauze të shenjtë, sikurse është kauza e lirisë, e adheut dhe e njerëzit, nëse ky bilanc ishte i tillë për Nolin dhe në momentin që ai kthente kokën prapa, nuk kishte se si të mos ishte krenar. Dhe sigurisht dhe ne, kur kthejmë kokën prapa dhe ndeshemi në figura të tilla, ndihemi vërtet krenar. Dhe ju falenderoj që ju kontribuoni në këtë drejtim, pra në njohjen e personaliteteve të mëdha dhe të spikatura, sikurse ka qenë Fan Stilian Noli. Dhe unë ju falenderoj domthonë për ftesën dhe për ato pyetje, domthonë me vend që bëhet domthonë në këtë bisedë kushtuar 132 vjetorit të linjës së Nolit. Ju falenderoj edhe një herë. Dashur miq, ka qenë kjo puntata e ditës së sotme. Sigurisht është vetëm e para një viti të gjatë me një seri tematikash, zhvillimesh, kushtuar aktualitetit, të ftuarve të tjerë që do të na shoqërojnë në ditët në vijim në studion e UTV News. Unë ju lë takim të mërkurën ora 16:00, deri atëherë kalofshi sa më mirë. Unë vjen në asto bashkë me takofshin.